Qartë. Zoti Sipaj, ju doja të pyesja. Ju ishit shumë skeptik për formalizimin, le themi, për implementimin e kësaj marrëveshje e cila në fakt duhet thënë, duhet kalojë në parlamentin italian, në kuvendin e Shqipërisë e tjerë. Po, pyetja ime drejt për drejt është, a duhet të shqetësohen shqiptarët? Ka arsye për të shqetësuar nëse kjo marrëveshje do të zbatohet ashtu siç është parashikuar në pranverën e 2024-s? Shqiptarët duhet të shqetësohen për një gjë tjetër, jo për këtë marrëveshje. Po të dilni kafeve të Tiranës, të Sarandës, të Vlorës, të Durrësit, në për restorante dhe bare kanë filluar të shikoni emigrantë. Nga Filipinet, nga Indonezia, nga Afrika. Shqetësimi nuk është për një marrëveshje grupi njerëzish të cilët do monitorohen dhe izolohen. Shqetësimi është, ajo çfarë parashikoi unë dhe vë bast publik me çdo kënd, pas 10 vitës Shqipëria do të ketë minimalisht 500.000 emigrantë në të gjithë sektorët e jetës. E kjo është një gjë e mirë apo? Janë nevojat e tregut, janë nevojat e tregut të padiskutueshme. Dhe mos harrojmë një gjë, në asnjë vend të Evropës emigracioni nuk është konsideruar regres, por zhvillim dhe progres. E vërtet. Un ju jap një shembull. A mendoni që mjekët që mund të vinë apo stomatologët që mund të vinë nga India dhe Pakistani janë më të dobët se mjekët shqiptar apo janë më të përgatitur, më me eksperiencë dhe këtë se kemi provuar akoma. Po ju them një gjë. Në vendet më të fuqishme të planetit, përfshi dhe Britaninë e Madhe, nëse do të shkoni dhe do të shikoni, ka disa komunitete emigrantësh të cilët janë integruar më shumë se shteta citati vendi, të cilët kanë pushtuar pozitivisht sektor të ndryshëm të ekonomisë, profesione të lira, profesione të ndryshme, duke filluar nga avokatia, duke filluar nga shëndetësia, duke filluar nga sektor të ndryshëm, nga arkitektët, inxhinierët, shumë shkenca të cilët pjesë të tjera të planetit kanë kapacitete dhe burime njerëzore më shumë se ato vendase. Dhe unë jam i bindur që tregu shqiptar brenda 10 viteve do përballet me një vakum të jashtëzakonshëm. Sot po të shkosh të ndërtohet një hotel, po ju them, në mes dërmiut dhe himarës, që tjetë gigant, me 2000 kamarierë dhe me 200 guxhinierë, e ka të pamundur Shqipëria me fshatrat aty të gjejë forcë punëtore apo profesionistë të mesën për të punuar në këto profesione. E tjerë e tjerë, ndërkohë që profesionistët shqiptarë dhe profesioneve tjera në shëndetësi dhe kudo po largohen, ke nevojë të rrisësh konkurrencën. Dhe konkurenca rritet në një treg të lirë global. Dhe i unë vë bas publik, bas 10 vitesh minimumi, Shqipëria do ketë 500.000 të huaj që do të punojnë. Dhe kjo është problem tjetër nga kjo që po. Po, absolutisht. Sepse marrëveshja me Italinë është për cilë 3.000 personat cilët do këthehen, do hypen anije, do këthehen mbrapsht. Ata nuk lejohet me ligj që të dalin nga kam. Në Shqipëri. Po. Po të dalin.